Po, po, James, James Rubin nuk shkon në Serbi si një person i pa dëshiruar për ta. Po, sepse ua kujton sunet e NATO-s, por ja, është një diplomat, edhe Chris Hill ka qenë një diplomat që ka punuar gjatë luftës dhe ka punuar dhe për sjelljen e bombardimeve. Ka qenë... Po, edhe Hill ka qenë pjesë me James Rubin, me ishkri në vëtetën Holbrook, i cili përfundimisht dha pëlqimin dhe kërkoj ndërhyrjen e Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Mbretërisë së Bashkuar me sulmet e NATO-s. Andaj, jemi me fat që alianca jonë strategjike si kom shqiptarë vazhdon të jetë e qëndrueshme me Shtetet Bashkuara të Amerikës. Ne ende kemi këto probleme tona të brendshme të qeverisjes, por mendoj që tash duhet të fokusohemi që të ofrojmë qeverisje më të mirë, më demokratike, nuk po vlas vetëm për Kosovën, por edhe për Shqipërinë, edhe për pjesë tjera ku jetojnë shqiptarët. E kuptoj, nuk e di nëse e dëgjove intervistën e James Rubin sa i përket UÇK-s, luftës së tyre. Nuk është momenti për të rishkruar historinë, tha ai. Absolutisht, James Rubin ka qenë pjesë asaj historie, në për cilën ka kaluar dhe ka qenë pjesë e vendimarrjes amerikane. Natyrisht, ai ka edhe emocionet e tija personale të drejtë për drejta, e po ashtu edhe bashkëshortja e ti, Christian Amman, por ka qenë raportuese nga vijat e frontit dhe nga Beogradi dhe ka mbjetuar edhe ajo në qastet e fundit në Beograd nga ndonjë sulm që do të mund t'i vindë. Andaj edhe James Rubin edhe familjarisht janë të lidhur shpirtnisht me çështën shqiptare në Ballkan, siç ka qenë presidenti Clinton ose edhe presidenti Biden tashmë, ka lidhjet e tija shpirtërore, familjare me Kosovën, andaj projekti i Kosovës nuk është vetëm i demokratëve, por është projekt si quhet mbi partizan në Shtetet Bashkuara të Amerikës, është investim strategjik amerikan, andaj siguria jonë është e lidhur ngushtë me sigurinë amerikane dhe këtu nuk ka dyshime, por ne duhet të jemi të përgjegjshëm në reagimet tona dhe duhet të jemi syqel, sidomos tashmë në këtë javë, pasi jemi para zgjedhjeve lokale në pjesën veriore. E kuptoj.